Këtu pran me e kam dhe trajnerin Lulli Tomori, një nga trajnerët që ka servitur për një sezoni Donald Sugjon, dhe ai që e ka rikthyer nga Amerika sërish për luajtur me studentin, dhe patjetër nuk ishte si të mungonte një koment i tij për ish-lojtarin e tij. Profesor, si ka qenë eksperjenca juaj me Donald Sugjon? Donaldi ka qenë pjesë e ekipit të Skënderbeut të Korçës dhe fillimet e tij i ka atje. Ne kemi qenë bashkohës me tjatin e Donaldit, ishim kundërshtar dhe Lunin, kur unë luhe me Partizanin, edhe i ati kaloi pasaj trener dhe u mor me hapat e para dhe lindjen e Donaldit si voleybolist në Korçë, që nuk mund të flasun për historikun e Korçës, por në atë kohë studenti filloi të rritej, që unë drejtoja, dhe doli kampioni Shqipëris në vitin 76. Dhe ne, pa tjetër, hodhëm syt për lojtar cilësor të mirë, lojtar që të përfajsoheshim në Evropë, dhe morëm pjesë në Kupat e Evropës. Dhe Donaldin e morëm atëherë ne, pjesë të ekipit të studentit, kur Donaldi ishte 19 vjeç, dhe me thënë nga një lojtar me shumë perspektivë dhe dukesh, ishte dukshme dhe morëm me përfshim në ekipin e studentit për të marrë pjesë në Kupat e Evropës. Dhe shorti na qelloi që të lunim në Portugali, kundër Portos. Dhe të them drejtën, jo vetëm ne, që e kishim edhe e kishim në servitje, por dhe të gjitha skuadrat që ishin atje u befasun me talentin, cilësin, nivelin. Sa krenar ndihesh që një emër i voleybollit shqiptar ka bërë një karrierë të shkëlqyer në Amerikë? Unë mendoj që për Donaldin, përveç ai ndihet krenar për atë çfarë ai ka punu dhe çfarë ka përfaqësu, por edhe ne, e para si bashkombas, e dyta si i të komunitetit të voleybollit, dhe e treta unë si trener për pak kohë i Donaldit, por mendoj për pak kohë, po me shumë rezultat pozitiv. Jo vetëm që ndihemi krenar, por edhe ndoshta mburremi pa drejt me cilësitë e Donaldit, siguri kemi ne, po në fakt ato ishin Donaldi. Tashmë Donaldi është trajner i kombëtares U17 në Kosovë. Si ndihesh për këtë arritje? Unë kam pa dhe kam qenë në Abu Dhabi, kur Donaldin e thirrën, dhe të them drejtën, nuk di çfarë gëzimi kam pas edhe i kam shkruar pafund për atë që e para herë kam përgëzuar Federatën e Kosovës, njerëzit dashamirës Kosovës, që din edhe japin mundësi figurave të tilla si Donaldit të kenë vendin e vetë, të futen në Evropë, të kenë konkurencë në Evropë. A mendon që sportistët në Shqipëri nuk vlerësohen shumë dhe Donald Sugjo duhet ishte vlerësuar më shumë nga shtetet shqiptare, por e gjetin mbështetjen në Amerikë dhe tashmë në Kosovë? Unë mendoj që sportit nuk i zonë ajo që i zonë Kosovë. Pra, me dash, sigur të dojë një skuadër U17, U20, U21 që kanë nevojë në Shqipëri, nuk ka trajner, nuk ka. Do me thënë, janë, ose nuk ka mentor, si që quina ta në Kosovë, që t'i mësoj ka trajner. Që ta thrasin Donaldin, që Donaldit kontriboj edhe për vëndin ku ka lindë. Se dhe Kosova, Shqipëri është, Shqiptarë janë, normales. Kupton, pa, ata kujtohen, e marim, ne rrim edhe nuk duhet të orkasim as durët. Kjo është ajo çfarë mua më vjen keq, edhe më lënë shi e tillë. Juve bravo ju qoftë, edhe ju përgëzoj për këtë emision që arrini dhe dini të jepni vlerat një njeriu që ka vlera shumë më tepër se si japin. Shumë faleminderit ju për intervistën, shikoni si dhe për ne. Gjithë të mirat. Ky ishte edhe emisioni Panorama Sport për sot. Rikthehemi nesër sërish në të njëjtin orar së bashku. Mos u largoni nga ekrani Panorama Televizion.